Shqipëria do të zhvillojë ndeshje miqësore me Gibraltarin në shtator, është zbuluar kundërshtari modest që pritet të zyrtarizohet edhe nga Federata Shqiptare e Futbollit. Për kuqezinë të drejtuar nga Silvinjo do të jetë një ndeshje në transfert. Gazeta Panorama Sport mëson se kjo ndeshje pritet të luhet më 4 ose 5 shtator, pikërisht përpara ndeshjes me Letonin, dhe këtyre të fundit ndeshja do të jetë në Air Albania për kualifikueset e botrorit 2026. Kombëtarja e Shqipërisë pritet të udhëtojë në Gibraltar për të luajtur ndeshjen e radhës. Do të jetë sfidë miqësore që merrjet pikërisht në shtator para përballjes me Letoninë në kualifikueset e botrorit. Ndeshja e shtatorit do të jetë historike për skuadrën e Silvinjos, pasi Shqipëria dhe Gibraltari nuk janë përballur asnjëherë më parë bashk, edhe pse në nëntorin e vitit 2020 ishte programuar takim miqësor mes dy përfaqësuesve, gjithçka u shtyp për shkak të pandemisë asaj kohe. Federata Shqiptare e Futbollit njoftonte Kosovën më pas si rivalin për sfidën miqësore në Elbasan Arena. Kombëtarja shqiptare e futbollit do të zhvillojë një vëllazërore me Kosovën me 11 nëntor 2020, datë ku më herët ishte njoftuar një sfidë miqësore me Gibraltarin. Zyra e shtypit në FSHF bën me dije se miqësorja me Gibraltarin është anuluar për shkak të masave kufizuese në kuadër të pandemisë COVID-19 që vështirësojnë udhëtimet e skuadrave. Sipas marrëveshjes së arritur mes dy federatave, ndeshja do të zhvillohet në stadiumin Elbasan Arena dhe do të startojë në orën 17, shkruhej atëherë në njoftimin e FSHF-s.